Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Le parole, le parole del sogno di Daniele che abbiamo ascoltato evocano una visione di Dio misteriosa e al tempo stesso splendente. Essa è ripresa all'inizio del libro dell'Apocalisse e riferita a Gesù risorto. Che appare al veggente come Messia, Sacerdote, Re, Eterno, Omnisciente, Immutabile. Pa pa Egli posa la sua mano sulla spalla del Vecente e lo rassicura: non temere. 6 Io sono il primo e l'ultimo, il vivente. Io ero morto, ma ora vivo per sempre. Compare così l'ultima barriera del timore e dell'angoscia che ha trattenuto i miei essenziali. Ha sempre suscitato. L'andare a ndërmjet mundësive e ato në konferencë në teatrin e qytetit. E kjo është e Lui pure è morto, ma ora occupa il posto che gli è destinato. Arianzato moshuare ve me fëmijët, do të shpëtoi familje njerëzore. In questo intreccio dei simboli, tanti simboli sono qui, c'è un aspetto che ci aiuta forse a comprendere meglio il legame di questa teofania che apparire di Dio con il ciclo della vita, con il tempo della storia, la Signoria di Dio per il mondo creato. e Questo aspetto ha proprio a che fare con la vecchiaia. Cosa c'entra, vediamo. La visione comunica un'impressione di vigore e di forza, di nobiltà e di bellezza e di fascino: il vestito, gli occhi, la voce, i piedi, tutto è splendido, ancora visione: è una visione. I suoi capelli, però, sono candidi, come la lana, come la neve, come quelli di un vecchio. Il termine biblico più diffuso per indicare l'anziano è Zaken da Zakan, che significa barba. La chioma candida è il simbolo antico di un tempo lunghissimo, di un passato immemorabile, di un'esistenza eterna. Moshet moshet e dhimshme e kumashe të konceptarën si po të ndara. Un dio edhe në këtë audiencë, Francesco i fjetë e në zarenësi, në, në dërmjet brezave në katekizmin e, e shtetëm vjetë, kushtuar moshës së shtyrë, e, e cila në siguron për të sinësionin e jetës. La figura che nell'Apocalisse sta dhe per Candelabro di oro si sovrappone a quella dell'antico dei giorni della profezia di Daniele è vecchio come l'intera umanità ma anche di più è antico e nuovo come l'eternità di Dio perché l'eternità di Dio è così antica e nuova perché Dio ci sorprende sempre con la sua novità sempre ci viene incontro ogni giorno di una maniera speciale per quel momento per noi si rinnova sempre ma Dio è eterno è da sempre. Possiamo dire che c'è come una vecchiaia in Dio. Non è così, ma è eterno, ma si rinnova. Nelle Chiese orientali, la festa dell'incontro con il Signore che si celebra il 2 febbraio è una delle dodici grandi feste dell'anno liturgico. Essa mette in risalto l'incontro, Gesù con l'anziano Simeone al Tempio, no? essa mette in risalto l'incontro tra l'umanità, rappresentata dai vegliardi Simeone e Anna, con Cristo Signore, piccolo, il figlio eterno di Dio fatto uomo. Una sua bellissima icona si può ammirare a Roma. Mosaci... Thirja e veçante e pleqëris e fëmijeve si dhurat. Papa komentoj një pjes nga libri i Danielit në beslidin e vjetër, ku profeti shënë e ndër që i paracitet si i pari dhe i fundit si gjalli që më parisht e i vdekur, e pas ta ju rinë Flokët të gjatë e të bartë të zoti që duket si moshuarjen, jenë, simboli lashtë një kohë të i të gjatë, i një të kaluar që së mend, mendë, i një jetë të pasosur. Kërua përshkrujmë zotin fëmijeve si një gjysh me flokë të bardhë, vrejti papa përdorim një figur biblike, të fisme e të dhemshur. Pastaj përmendi për e qitin e Jezukrishtit në tempull, ku gjithë një e dy të moshuar, Simeoni e Ana, presin birin e hyjit, ndërsa Simeoni e merë në kra. Gjesti Simeonit në vizajati shenjt, është ikona më bukur për thirin pra e veçan të pleqëris. Pra e fëmjeve që vinë në këtë botë, si dhurate vazhduesh me Zotit duke ditur, se njëri i prejtyre është bjë i lindur në vet intimitetin e hyjit para të gjithë shekujve. prima di e tutti i secoli la vecchiaia è e incaminata verso un mondo in cui potrà finalmente irradiarsi senza ostacoli l'amore che Dio ha messo nella creazione deve compiere questo gesto di Simeone e di Anna e La vecchiaia deve rendere testimonianza Astu si ben Simeone e Anna me Gesù Cristo ashtu edhe a i moshuar duot a deshmoi fëmië bekimin që kanë marë prej Zotit me një jetë, që askur së mund të avje dhe askur së mund të ashtuk. Asë vdekja. Ne e të moshuar i dvori në duke, papa. Jemi të thirur për këta, për këto, për të akaluar stafetën fëmijeve, që ata të qojnë për para. Dëshmija e të moshuar dhe është e besueshme për fëmijet, të rindë dhe të rriturit. Nuk janë në gjendje të bëjnë ato atë që të vërtet, atë që të butë, atë që sa mund të bëjnë të moshuarit. i moshuari i bekon jetën, që vjen të takoj duke lënë me një anë gjdo më lef për jetën që për ikën, bëhet i parezistueshëm. Nuk i dhrojt se koha për i kalon, dhe se a i për përgadit e talër këtë botë. Jo, është plot me gëzimin e verës së mirë, që bëhet e mirë me kalimin e viteve. Kështë i vekji, si amë kjamatja kështë, a dare il testimone perché loro lo portino avanti. La testimonianza degli anziani è che i giovani e gli adulti non sono in grado I giovani Francesco, i bashkon e poka të, shenjt, të shenjt, jetës me përmasat e kohës, të shkuarën, të tashmën dhe të ardhën, sepse pleqët nuk janë vetëm kujtimi, ata janë e tashmëja dhe premtimi së armës është edhe dhe edhe mshme, ku shesë e moshat e jetës konceptojnë si botë të ndara, që konkurojnë me njëra tjetërën duke o përpjekur, të jetojnë njëra në kuris të tjetërës. La tesimonianza de le anciani unishe le vita e le stese dimensioni del tempo, pasato, presente, futuro. Aty ku fëmijët flasin me të moshuarit ka të ardhme. E nësë njërzimi është të edilasht, nësë shikojmë kohën që nga tregon ora, birë i Zotit është i pari dhe i fundmi të gjitha kohërave. Prandaj ndaj si pas papës, askush nuk bje jashtë nga gjenerata ati e përjeqme, nga forca ati e shkëllqyër, nga fërsia ati i plot dashurit. Alianza të moshuarve me fëmijët Do të shpëtoj familje njërzore Aty ku fëmijët ku të rinjët Flasin me të moshuarit Ka të arme Nëse nuk ka dialog në dërmje të moshuarve Dhe të rinjëve E armja nuk shihet qartë Ju lutëm A mund të japim fëmijëve të cilë duhet të mësojnë të lindin Dëshmin edhe emshur të të moshuarve Që zotrojnë urtin e pritjës së vdekjes Dove i bambini, dove i giovani parlano con i vecchi c'è futuro. Se non si dà questo dialogo fra vecchi e giovani il futuro non si vede chiaro. L'alleanza dei vecchi e dei bambini salverà la famiglia umana. Potremmo per favori restituire ai bambini che devono imparare. Tomo shuar të aftu kalojnë të, aft, të, të rinjeve e stafetën. Papa Francesku e përfundoj katekizmin e audiencës së përgjithshme me pytjen. A do të jetë në gjendje kë njërzim, i cili me gjithë përparimin e ti, në duket një adoleshent i linë urdje, të rifitoj hiri në një pleqërie që mban të patundur horizontin e fatit tonë. Vdekja është sigurisht një kalim i vështirë në jetë Pranoja ati shenjt Papa Francescu Por i til është edhe kalimi që je fund kohës kaosë pasigurisë dhe hedhë orën Sepse bukuria jetës që nuk ka më afat Filon pikresh në atë qast Por filon me urtine ati buri Dhe ta asaj grua jetë të moshuar Ta aftu akalojnë të rinjëve stafetën Të mendojnë për dialogun për aleancën e të moshuarve me fëmijët, të të moshuarve me të rindë dhe të përpichmi që kjo lidhje të mos ndërpritet. Urojmë që të moshuari të kërnë gëzimin për të farur, për të shprehur me të rindë dhe të rindë të kërkojnë të moshuarit për të marë për tyre urtin e jetës. Alla alianza dei vecchi e dei bambini, dei vecchi con i giovani. E cerchiamo che non sia tagliato questo legame, che i vecchi abbiano la gioia di parlare, di esprimersi con i, i giovani e che i giovani cerchino i vecchi per prendere da loro la saggezza della vita. Grazie. papa, i abesoj Maris, Ukrajinën dhe fatin e botës. Pak para se të përfundon të audiencën e përgjithshme, Francesku kërkoj të mos arot lufta në Ukrajinë, duke pasur parasysh shtektimin tradicional në shenëtëroren e cestagorës që zhvillot në Poloni, pikërish në këtë periudhë. Papa kujtoj Ukrajina si të shumëtë, mirë pritur në këtë vend. Mendimi më shko në Ukrajin, të mos e arojmë atë popull të martirizuar. Papa Francesku e përsëriti edhe njëherë në fund të audiencës e përgjithshme, thirjen e ti për vendin e Evropës lindore, prej gjasht muajsh në luft me Rusinë. Në përshëndetjen për shtektarët polak të pranishëm në salën Pali 6 në Vatikan, a i e falendroj polonin për mirëpritjen që o a ka rezervuar Ukrajnësve në ikje nga bombat. Pikërish këta Ukrajnës, vëretja i, janë këto dit në mesin e mira shtektarve që shkojnë në këmbë në shejtroren e jasnagores, duke u lutur për pacën e për e botë. Ati shëjt u bashkua ida, idealisht në lutje me të gjithë besimtaret e mbledhur në shetërore e me ata që përshkojnë drejtës të agores. Ia besojnë fatin e Evropës e të botës zojës e zeshkët. Tha papa i cili edhe para dy avësh kujtoj traditën e shtektimit në këmbë në Jasnagora e në shetërore të tjera Marjane gjatë muajit gusht. U pati kërkuar besimtarve ta ofrojnë lodhjen e shtektimit për kishën për pacën e botë sidomos për Ukrajinën. mirënjohja e papës për Polonin që mirë pret refugjatët Ukrajinas. Edhe gjatë disa audiencave të përgjithshme, Francesco duke përshëndetur besimtarët Polak e ka falenderuar shpesh Polonin për pritjen e Ukrajinasve të shumët që ikin nga lufta. Me 20 prill, papa shprehu mirënjohjen për mëshiren e treguar ndaj ka shumë refugjatëve të Ukrajinas që gjetë në dyrë të hapura dhe zemra bojare në vend. Në veçanti të mërkur në përhime, kur lufta ishte në filimet e saj, papa pati fjalë vlerësimi për bojarin dhe solidaritetin e polagve ndaj popullit Ukrajinas. Ju ishi të pare që mbështetët Ukrajinën, duke hapur kufit, zemrat dhe dyrët e shtëpive tuaja për Ukrajinasit që i nga lufta, pohoja të erë ati shejt, duke nënvizuar bujarin e popullit polak, që refogjatët të jetonin me dignitet, pavarësisht nga dramaticiteti i momentit. Papa, dashuria shkon për te i dëtyrës, leverdisë papa, dashuria shkon për te të dobishmes, të përshtachmes, leverdis dhe të duarës. Dashuria gjeneron mahnitje, fërmëzon krim tari falas. Dashuria shkon për te të dobishmes, të përshtachmes, leverdis dhe të duarës. Dashuria gjeneron mahnitje, fërmëzon krim tari falas kushtupohen Papa Francescu në një Twitter. Papa, zoja i dhasht botës pacen, lutje për popullin Ukrajinas. Pas lutjes Marianët e Engjullitët e nëzot, në solimnitetin e të ngjiturit të zojës në qel, Papa Francescu kërkon dërmjetësimin e mbretëreshës e pacës për t'i bërë armët të heshtë në botë, sidomos në Ukrajinë. A i falenderoj ata që sigurojnë shërbime themelore për bashkësin, uroj fesën njerëzve me pushime, por edhe atyre që si përbalojnë dot ekon ekonomikisht, paharuar të vetëmuarit e të sëmurit. Në këtë ditë kushtuar Virgjës Mari, të vazhdojmë të akërkojmë ndërmjetësimin e zojes, që Zoti të ja botës pachenë, dhe të lutemi veçanërisht për popullin Ukrainas. Papa Francesku edhe në ditën e festës së të ngjiturit të Zojës në qiell, kujtoi Ukrainën, ku lufta ka rritur në ditën e 173. E bëri këtë pas lutjes Marianë të Engjëllit të Tenzot, nga dritarja e Palatit Apostolik, para shtektarve të shumët në sheshin e Shëmpjetrit pasi nxiti ata që kanë mundësi të vizitojnë një shëjtërore Mariane për të ndëruar në nën tonë qjelore, papa në nënvizoj se shumë romak dhe shtektar, shkojnë në bazilike në zoj së madhe për të lutur para figurës se salus populli romani. Aty ty kujtoj a është edhe shtatorja virgjërs mbretreshe pachës, vendosur nga papa Benedikti 15. gëzuar feste në dhe atyre që nuk janë me pushime, ose janë të sëmur e të vetmuar. Frances kuroj të gjithë të pranishmeve feste në zojes, si atyre që janë me pushime, ashtu edhe shumë njerëzve, që nuk mund të apërbalojnë ekonomikisht një periud pushimi, si edhe të vetmuarve e të sëmurve. Pastaj shtoj, Mendoj me mirë njohje këto dit për ata që sigurojnë shërbimet thelbesore për bashkësin, falimin derit për punën tuaj për ne. Duke për shëndetu romakët dhe shtektarët nga vendet të ndryshme, të pranishëm në shesh me familje, grupe familitare, shëqata, papa përmendi veçanërish të rinjët e dioqezës e veronës, të angazhuar në një kamp shkolorë, edhe ata të akademis papnore të zoje së papëllujer. Ukrajin Gjendja në ditën e një të luftës Ndërko në Ukrajin Centrali bërtamor Iza Përgjia është endën nën kontrolin rus, kërje bashkja ku i qytetit akuzon Moskën për terorizm bërthamor. Në teren si pas Kevit, forcat ruse janë në vështësi për të ilumit djepnër, por si pas gazetes New York Times, ushtria Ukrajina se ka rritur të ngadalsoj përparimin rus në Lindje dhe në juk të vendit, por jo të ndaloj atë për forcat armatosura të Kievit që nga filimi luftës kanë humbur jetën 23.550 jetushtarus në rajonin e Donteskut gjatë bombardimeve të një suradje ushtria Moskës vrau tre civil dhe plagosi të rëmbëdhjetë të tjerë. Papa, në solemnitetin e zojës së madhe, pushteti vërtet është shërbimi kryer me dashuri. Zoja vogël dhe përvuajtur u lartësua, dhe siç e kërmëtojmë sot, u ngjit në lavdinë e Ndërsa të fuqishmit të botës janë të destinuar të mbetën duar bosh. Ajo paraprin fjalëve të birit të saj, që më pas do t'i shpallë të lumë të varë dhe të përvojturit. Me këto fjalë në engjëllin e të nëzot, Papa Francesco komentoj unë e solimitetit të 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 zojës në qilë. Sot në solimitetin e të nëgjiturit të zojës në qilë, apo të zojës së madhe, unë përshkruan dialogun në saj dhe kushërirës Elizabetës. Pikërisht, pasia e Virgjës Mari ishte në qendër të reflektimit të sotëm të Papa Franciskut, gjatë Angelit të Tenzot, me besimtaret në sheshin e Shëmpjetrit, të shumë të pavarësisht nga tradita romake, që i do të gjithë në ndonjë ekskurzion a fes me miqë e shokt jashtë qytetit. Magnifikant, as po e të pronë pak virgjëra, Kur Maria hy në shtëpi dhe përshëndet Elizabetën, bërhoret, i e bekuar se të gjitha grat, dhe i bekuar është fryti i kërëharorit tëndë. Papa kujtoj se këto fjalë kanë hyrë në lutjen në Mari, që e themi shpesh, sidomos gjatë rozares, e sa e që e themi përshëndesim e bekojmë zojenë, sepse ajo në asoli Jezu Krishtin. Shën Maria i përgjigjet Elizabetës, duke u dëruar të gjithve magnifikatin e mirënjohën, lavdin drejtuar Zotit, që ati shet e quajti kënga e shpresës. Ky him në nënvizoj nuk është vetëm lavd për gjërat të më mëdha që Zoti bëri me të, por shkon për tej, duke brohuritur për gjithë vepër në Zotit në historinë e popullit të ti, për men të përshteqmit që rëzon nga fronet, të vuaj të rrit që lartëson, të uri të rrit që mbushen me lojloj loj të mirash, të pasurit që lihen duar bosh. Duke dëgjuar gjuar këto fjal vjoj papa, mund të naljent pyetja, a nuk pojtë të pronë pak virgjera, duke përshkruar një botë që nuk egziston? Vërtetë, Qka thot, nuk duket se i përgjigjet realitetit ndërsa jo flet, të fuqishmit nuk janë rëzuar. Herodi frikshëm për shembul që ndronte i patundur në fron, edhe të varë frit e të uriturit mbetën të tjilë, ndërsa të pasurit vazhdojnë të pasurohen. mes Maris, Zoti përuroj një rënd të ri. Duke vijuar shpigimin e himi të shën Maris, papa thekson se Zoja në thot diçka shumë të rëndësishme për mesaj. Zoti përuroj një kthes historike, vendosi përfundimisht një rënd të ri. Ajo e vogël dhe përvuajtur ullartësua, dhe si që këmptojmë sot, unë gjitë në lavdin e qelit, ndërsa të fuqishmi të botës janë të destinuar të mbetë duar bosh. Me fjalë të tjera, Zoja shpal një ndryshim rënjësor, një përmbysje vlerash, ndërsa flet me Elizabetën, duke mbajtur Jezusin në kërëror, ajo u paraprin fjallëve të birit e saj, që më pas do të shpal të lumnuashm të varfrit dhe të përvuajturit, dhe do t'i paralajmëroj të pasurit dhe ata që mjaftohen vetëm me vetë vetën. Zoja profete Zoja pra vjoj Francesku profetizon se pushteti, suksesi, paraja nuk janë më të rëndësishmet në jetë. Pushteti i vërtet është shërbimi, Madje shërbimi kryur me dashuri. Kjo është u dhe drejqilit, si që e kremtja sotme. Ati shejt e përfundoj reflektim në ti si zakonisht, duke iftuar besimtare të bëjnë pyetje vetë vetës, nëse i kanë këto vlera e nëse i zbatojnë në jetë. A e lejojnë zotin të bëj me ta gjëratë më dha, ashtu si që e lejoj virgjëra shejtë sot Maria këndon shpresën dhe në rindez shpresën. Në të shohim horizontin e udës, ajo është kryesa parë që me gjithë vetë vetën, me korp e shpirt, e pret fitimtare shpirtën e hyrjes në qilë. Na të regon se parisi është shtë nëse edhe ne nuk dërzomi para mëkatit, lovdojmë hyin me përvojtri, dhe u shërbejmë të tjerëve bujarisht. Ajo në najon në na merë përdore, në shëqëron në lavdi, në afton të këzojmi duke menduar për Parisin, ta bekoj marin me lutjen ton, dhe ti kërkojmë asaj një vështrim profetik të aftë për të parë qilin në tokë. Të dashur të të, të, të Radio Marisë Kosovës, lecuam për ju audiencën e përgjishme të papës mbajtur bajtër me 17 gush 2022, si dhe me katekizmin e mbajtër të papës për të kremten e të ngriturit të Maris Virgjër në qjellë, e po ashtu dhe me informacionet të tjera të fundit rreth atit të shenjt. Bërim informacioni Radio Vatikani. Ju falenderojmë për vëmendjen dhe ju ftojmë të vazhdoni të shoqëroheni me programet tona. Një zë i Krishtër në shtëpinë tënde. Qof lëvduar Jezu Krishti.